Ndërko, faleminderit edhe juve, çdo të mirë. Faleminderit. Nga Malizi kalojmë në Prishtinë, nga Ulqini në Prishtinë, kam deputetin e Kuvendit të Kosovës, zotin Rakia Bazi, në këtë bisedë. Zotin Bazi, në situ kam në Euronews Albania. Tun gjatë jeta. Koha e mirë aty në Prishtinë, diell, goxha mirë duket koha, por nëse koha është e mirë, nuk e dim si është koha politike, si është politika, se moti mund tjetë i mirë, për politika nuk është aqë mirë, beso, nuk është aqë me djetë politika në Kosovë. Po nuk kemi mësuar në shqiptarit, i kemi të gjitha mirë. Kjo është e vërtet për fatin e keqë. Zotja Basi, duhet ndalëm pak të vizitë e Çollët, i cili do duhet vinte, por për arsye familjare nuk erdi, nuk erdi. Në qëfar është realisht arsye familjare, po fshie diçka më shumë? Jo, mendoj që mund të ketë të qenë saksisht në një pengesë e ardhjes, por kjo nuk do të thotë që ndrimet nuk janë të qarta dhe mesazhet gjithashtu të mos jenë të kuptueshme. Besoj që do realizohet në një moment tjetër të favorshëm. Gjithsesi nuk kemi asnjë arsye të dyshojmë se ka ndonjë çështje tjetër aty. Ju kuptoj. Zoti Abazi, ndalim pak tek ajo çfarë do ndodh tashmë, patyshim tashmë është vera, u mbyll sesioni parlamentar, do rinisë në shtator, po përgatitet, do kemi zgjedhje në katër komuna, nuk do kemi zgjedhje, si duket e gjithë atmosfera? Në fakt, forma e shkputjes së këtij sezoni tregon që qeveria është mjaft e brengosur për atë se çfarë po ndodh. Ka qenë e paraparë që ky sesion të përfundoj me 15 ngusht, është bërë shumë herët për shkak të një temperature shumë të nxehtë në politikën e Kosovës, posaçërisht pas daljes në publik të atyre xhirimeve dhe përgjimeve të shefës së grupit parlamentar Lëvizjes Vetëvendosje për pazaret politike me lista sërbska dhe njeri unë i cili është në listën e zezë të thesarit amerikan, një ndër kriminalet më të kërkuar në Kosovë, Radojqic, dhe për të mosu balafaquar me kritikën publike dhe opozitën si duket Kurti ka vendosur që detyroj konjusën që të shkojnë në pushim të parakoshëm parlamenti për të krijuar një hapësirë distancë kohore, si që bëhet zakonisht në njëra taktike për larguar nga debati çështjen e një gjëtë kasë të të mërshme, të papranueshme që kanë ndodhur duke u dëgjuar bisedat për pazaret politike me listën sërbska. Dhe kjo e bën të dhëmshme në fakt për shëndetin e demokracisë që ka degraduar në parlamentin e Kosovës dhe institucionet tona këtu.